Televizionet Plan, sot do të kemi një intervistë të gjatë në programin ton me një nga personazhet më të dashur të kinemas shqiptare. Ajo është një nga aktoret më të bukura, më të dashura për ne, më të njohura, dhe sigurisht që me shumë prej roleve të saj ka mbetur, edhe i kujtojmë gjithmonë me shumë kënaqësi sa herë që kemi mundësi të shohim dhe të rishohim filmat e mëdhenj të kinemas shqiptare. Bëhet fjalë për aktoren Elvira Diamanti, e cila prej shumë kohësh në fakt ne nuk e kemi parë në një intervistë të plotë, kështu që un kam kënaqësinë e madhe sot ta kem të ftuar në studio në një intervistë ekskluzive për programin tonë. Fillimisht do t'ju uroj asaj mirëseardhjen. Është shumë kënaqësi që kam sot këtu e nderuar. Dhe jam shumë e lumtur që kemi mundësi të realizojmë këtë intervistë, por përpara se të nisim bisedën tonë, ne kemi përgatitur një profil. Një profil për aktoren Elvira Diamanti. Duke përmbledhur rolet e saj, sigurisht më sa patë mundësi sepse janë shumë të tepër ato, por gjithsesi për të kujtuar edhe një herë karrierën e saj të pasur kinematografike, por edhe teatrale. Ndjekim materialin dhe kthehemi në studio. Radiostacioni Tiranës Lirë po fillon transmetimet e tij me val të mesme 275 metra dhe val të shkurtra 60 metra. Ishte vetëm 16 vjeç kur u shfaq për herë të parë në një rol pikërisht në filmin e radiostacionit. Në pjesën e një partizaneje, e qartë dhe vendosur, të lumtë Sherif, ja preve gjuhën shtrirës. Elvira Diamanti nisi rrugtimin e saj drejt artit të magjishëm, drejt kinematografisë. Ashtu siç rastësisht u bë pjesë e shoqërimit, shpejt ajo u pëlqye, jo vetëm për interpretimet, por edhe për pamjen e bukur që padyshim plotëson profilin e saj si artiste. Një vit më vonë për Kreatim of Locos, Diamanti ka interpretuar në filmin Iria Vdekje, si bashkëshortja e Qërqis Topullit. Ajo vazhdimisht përzgjidhej nga regjisor për role të ndryshme dhe në një kohë fare të shkurtër, në 3 vite, Diamanti u shfaq në 5 filme, krah emrave të rëndësishëm të kinematografisë shqiptare. Liqi s'ka as lezet kështu. Unë se një fare. E ke parë 3-4 herë. Ëh? Çdo më shumë. Unë të më pash vetëm natën e dasmës. Ëh? Po sikur të ndrohet mendja të mos vinë. Shikon çu bë. Mos me Ilvis, le të them, po ajte Ilvis. Karakteret e interpretuar prej saj në kinematografi kanë mbetur në kujtesën e ardhshësve. Të tilla role si në Prag të Lirisë në vitin 81, Shokët në vitin 82, por edhe në Dasmën e Shtyrë, ku ajo interpretonte Lulen, një vajzë të re të dashuruar. Kishte marrë malli, aq sa gëzohem kur e di se do të vish. Po aq më dridhet zemra nga meraku për ty. Dhe shto lisi e guri, në tuket si kur përgjon një gjendar. Mos më harro. E ndërsa në gjithë të shkallët e karrierës, personazhi i Marigos hyri në jetën e aktores, ashtu si hyri në zemrat e të gjithë shqiptarëve. Ishte vetëm 25 vjeç kur interpretoi në filmin e Dimitër Anaknoiset Përrall nga e kaluar, një film në të cilën aktorja shkëlqeu. Në dasëm të vajzave. Në dasëm të vajzave. Paçin fatin e Marigos. Elvira Diamanti ka spikatur edhe në skenën e teatrit. Me një aftësi mbesëlënëse, i ka dhënë jetë personazheve dhe karaktereve në dimensione të ndryshme, që prej atyre më dramatik, se në shfaqen Kush e solli Dorutinën, Kostandini, çfarë fletë kështu, më e bi? Kostandini me 6 vlezrit, kanë 3 vjetë që trehte në në dhe. Po ka ishë bukur edhe në personaje komik si në rolin e jetës në komedin teatrale Shi në plazh. Thank you.
Otiđi. Siđi. Po pisanje shoqet. Se sosi dit aty? Baba në plazh jemi tani. Aktori është e martuar dhe është mama e lumtur e dy fëmijëve, e vajzës Edra dhe e djalit Marko. Në periudhën e postkomunizmit dhe vitet që e pasuan, duke ndarë aktorin nga shoqërimet. Në vitin 98, ajo interpretoi tek Dasma e Sakos, filmi me skenat më të guximshme që ka interpretuar aktoria. Rreth 10 vite më vonë, ju rikthye shoqërimit në filmin Unti dhe Lenini dhe interpretimi i saj i fundit është ai tek filmi Ada në rolin e psikologës. E nëse në kinematografi ka qenë aktive, në skenën e teatrit nuk gjitet që prej 15 vitesh. Gjithsesi, jeta e saj profesionale është pasuruar me të tjera angazhime. Për 5 vite ka drejtuar teatrin e kukullave, ndërkohë që prej fundit të vitit 2009 është drejtuese e arkivit të filmit, një institucion që ruan dhe mbron filmin, atë që në fakt ka shënjuar dhe vetë jetën e saj. Kishte materiali përgatitur nga Olta Muhameti. Elvirën e kemi sot në studio për të zhvilluar një intervistë të gjatë me të, për të folur për karrierën e saj, por edhe për pjesën private të jetës, sepse gjithmonë kemi thënë që duam të dim për artistët të cilët i kemi adhuruar gjithmonë. Elvirë, shikoj në formë të shkëlqyer, edhe pse në ekran, domethënë në pjesën e kinemasë dhe teatrin, kemi kohë për teatrin, ka goxha vite që nuk e ngjitur në skenë, kurse puna më e fundit të kinema ka qenë para 3 vitesh, në filmin Ada që edhe përmendëm. Të mungon kinemaja, teatri? Teatri, më nuk mund të them se më mungon, sepse nuk kam kurajën të rikthehem. Më duket jashtë zakonisht e vështirë. Do më duhej të rikthehesha në një tjetër jetë të riluaja teatër, me gjithë se kam pasur oferta. Ndërsa kinemaja më duket pak më e thjeshtë, sepse kineman mund të luaj edhe një amator, mund të luaj kushdo. Do me thënë, kushdo mund të luaj kinema, njëherë të pak të njëherë në jetë mund të luaj kushdo. Dhe për këtë arsye më duket pak më e thjeshtë, më e pranueshme. Gjithsesi, unë jam kaq e shqetësuar, kaq jo e qetë në këtë intervistë, do të thënë kaq emocionuar ndoshta po. Emocionuar edhe nga fjalët që ti the dhe nga inserti. Më duket sikur shumë gjëra nuk i meritoj. Jo, kjo është një modesti që unë kam rënë që të karakterizon shumë në intervista dhe mua më duket që nuk ka pse, sepse Elvira është vërtet një nga aktorët tona më të dashura. Kemi jetuar, i kemi parë me aq ëndje gjithmonë filmat në të cilat ti ke interpretuar rolet e tu dhe ndërkohë nga ana tjetër shumë pak të kemi parë në intervista Elvira dashur. Kështu që prandaj thash edhe njëherë jam shumë e kënaqur që sot je në studio këtu me publikun tonë. Faleminderit. Po si nisi, si u gjende në kinema? Domethënë, e kishe menduar veten tënde më herët që do bëhesh aktore në të ardhmen? Jo asnjëherë, sepse kam qenë 16 vjeç, po thuaj se 16 vjeç kur nisën bisedat e para për të qenë në një film, megjithse pjesën time me kineman e kam të lidhur përmes motrës time, kam qenë në shesh xhirime shumë herët, që në klas 4 fillore, më mbase dhe pak më herët në klas 5, klas 6, vazhdimisht pushimet e verës i kaloja në një shesh xhirim gjithmonë. Por me kineman, jo, nuk e kisha menduar, sepse nuk mendoja se isha e bukur një rrafpar. Deri këtu arrinte naiviteti, do me thënë që tisha aktore duhet ishe shumë e bukur, me ato ikonat që ne kemi pasur, Brigitte Bardot, këto bukuroshet e Sofia Loren, Sofia Kyre, po. Do me thënë, kështu e kemi menduar, pak të në kështu e mendoja unë atë kohë, nuk e di vajzat e reja sot si e mendojnë, po kjo ishte lidhja ime me kineman, do me thënë që duhet ishe pa tjetër e bukur, ndërkohë që ishte një gjë krejt tjetër, do me thënë, për shumë të ekra gjostacioni nuk bëhet fjalë për një portret të bukur, për është një portret normali, një vajzë normali, cila ka dalë partizane. Është një vajzë me tipare, shumë të bukur, po mirë, dakord, edhe pse aty tualeti besoj duhet këtë qënë minimalist, pëse bëj, roli ishte i tila, nuk bëj, tu, jo, nuk bëj, nuk bëj, jo, nuk bëj fare tualet, për kundrazi në momente ku ishin gjirime luftime, sigurisht të bënim pak pise, tjerë, por bëj fjalë, për make-up, jo, nuk bëj fjalë. Ky është roli i tipar, edhe sigurisht që edhe kujtimet e asaj kohe nuk kanë të bëjnë fare me faktin e kinemas që bëja, po kanë të bëjnë me faktin që tani unë ja hodha, ja dola, unë jam një
një vajzë që po luaj film dhe që shumë shpejt do bëhem star, ju do më njihni të gjithë, ky ishte nën teksti im në përrrug, shikohesha vazhdimisht në për vetrata, në xhamat e dyqaneve, dhe atmosfera në film, ndërkohë nga ana tjetër, ishte shumë e bukur, sepse përfitoja nga rastit mos shkoja në shkollë, ishin xhirimet ditë natën, tre muaj pushim nga shkolla, ishte një gjë shumë e madhe për mua, dhe ishim një grup i madh të rish, të cilët ishim jo të shkëputur, por të cilët bënim një jetë paralele me grupin e aktorëve në fakt, Pavlina Mani, Gim Qiriaqi, Birçë Hasko, që interpretonin gjithashtu në këtë film. E ne ishim pjesa e... Pasi filmi doli në kinema, në televizor, filluam me pam të gjithë, e ndjeve ndryshimin në jetën tënde? Nuk ndodhi më një herë, megjithëse Tirana asaj kohe ka qenë që qoftë edhe diçka e vogël për një herë të bënte të njohur, por gjithsesi ndryshimi nuk ndodhi më një herë, pra unë ecja një rrugës si gjithmonë, bëja pazarin si gjithmonë, se isha vajza e vogël edhe këto unë do t'i bënja, pazaret dhe gjërat e rëndomta. Por shpejt ama, sepse shumë shpejt unë luajta filmin e dytë, pastaj filmin e tretë dhe shpejt rinia të paktën e Tiranës, më evidentoj si një aktore që, ose si një vajzë që luaj në për filmat. Si një star që po lindëte, do shpreshim në sot, me termat e sotëm, si një yll i ri në lindje në kinema shqiptare, i cili do të arrinte besojnë shkëlqimin e vetë më të plot, tek roli i Marigosë, për rallë nga e kaluara, nuk e disë si e mendon ti, po për ne a ishtë roli ytë aty, është jërë zakonshëm, edhe filmi në vetë vetë është një nga ikonat, për të mos thonë, është ta filmi më i bukur shqiptare, e thot, është fati im nga qielli, e thot trimi, por në fakt Marigoja është fati im dhe unë e ndjeva si të tjilë. E ndjeva me një herë që në leximin e partë të skenarit, përpiqesha me çdo kusht që ta luaja këtë film, sepse nuk është se u përzjodha në mënyrë definitive me një herë që në provat e para. Me thënë, regjizori kishta ato problemet e veta, unë ndërko kisha flokët, kisha gjiruar një rol Bernarda Albën dhe kisha prerë flokët e kisha bërë le të themi trendi asaj kohe, flokët me rica të tmerrshme, mendoni pak sa më të tmerrshme u bën mbas plazhit, dhe kur më shikon, Dimitra Anagnosti thot, qërë të boj unë me ty e tmerrshme? Dhe po më zgjënde kjo paruke, sepse flokët aty janë paruke, po më zgjënde kjo paruke, sigurisht unë nuk do e kisha Marigon. Kështu që, prandaj them, Marigoja... Ishte shkruar që e rojtë ishte fatim, ishte fatim. Edhe besoj dhe të jetë një kujtim jarë zakonshëm. Po pa tjetër edhe në kinema, një kryerole për gratë ka shumë pak. Ka shumë pak. Edhe në kinema botërore sot ka shumë pak, me gjithse nuk krasohet dot me kinema shqiptare, por kinema shqiptare një kryerole është... Sa është rëndësishme për një aktore puna me një regjizor të mirë? Do më thënë, sa e bën aktorin e mirë regjizori në vetë vetë? 90%. 90%. Edhe më shumë se 90% e bën regjizori. Edhe mund t'ju them që të ky film, unë jam lodhur shumë më pak se të ky filmi Dasma e Sakos. Pa dashur të prek kërkëndë, absolutisht, kolegët ishin të mrekullueshëm, Xhevdet Ferri, Ndriçim Xhepa, Gim Qiriaqi, një regjizor mjaft i mirë, si Vladimir Prifti, i cili ka bërë Udhën e Shkronjave, një nga filmat më të bukur për mendimin tim. Por këtu ishit me Dimitër Anagnostin. Por, jo, doja të thosha që ndë njëherë disa rrethana, ndë njëherë një skenari pa qartë, ndë njëherë... Dhe njëherë momenti nuk është për ty. Ta i film jam lodhur shumë, jam gjitur për herë të parë mbi një kalë, e kam bërë me një kurajo të jashtë zakonshme, sigurisht nuk e mendoja kur se çfarë mund të më ndodhë dhe po të bia nga kali. Edhe mund të mbetësha e paralizuar, vetëm baj më një ndjesi, që në majtë kalit ishe si në katin e tretë. Aqë lartë më duke i vetja dhe aqë frikshëm, ende e sot e kam të frikshme me gjitha të, me gjitha të unë e bëra për hirë të filmit, për hirë të rolit, pra ne i them që ndë njerë lodhe shumë dhe nuk harrin aty, ndë njerë lodhe shumë më pak, po harrin më shumë. Êshtë dhe në gjithë që është e fati. Fati. Me që përmëndëm Dasmën e Sakos, aty ka një skenë. E prekëm pak të kinserti, unë do doja që të silim tani. Skenë e kësaj banjos, banjo romake. Duhet a them që... Një stilë... Duhet të them që Muka Desi duhet ishte shumë më e guximshme, dhe më thëna, më sakt, jo e guximshme, sepse s'kështë nevoj për në e kurajot madhe, por skenat në film duhet ishin shumë më ndyshe, se sa janë në të vërtet. Dhe këtë role ka pasu një aktore hungareze.
Në momentin e fundit jam vendosur unë, sepse aktoria nuk erdhi për shkak të agjendës. Po. Që kishte, ndërkohë që unë ja bëra të qartë, që në fillim, Vladimir Latit, i thash, shiko, janë ca skena aty që janë të shkruara shumë bukur, po unë do dalë prapë të bëj pazarin, unë do shkoj prapë të takim me prindër. Dhe kjo skena, kam përshtypjen që po shojmë, këtu është ndërhyrë në këtë skenë, me Xhef Detferin, apo jo? Këtu, le të themi thjesht, unë jam veshur me një palë rroba banje që jemi përpjekur shumë që të mos duken, se normal, është normale, por... Janë ja dy skena më përpara, do me thënë, jo kjo, së kjo është ndarja, që sigurisht duhet ishin, normalisht duhet ishin shumë. Pra, ishin parashikuar puthje në skenar, qëfar ishin parashikuar? Puthje dhe, le të themi, është bërë një çerek puthje aty, por unë i thosha Ladit, shiko tani, fare mirë, kur ne fillojmë puthemi, mund të kapësh një plan detaj këmbësh, ku ngrihen pak këmbët dhe le të jepet një sensualitet kot, unë ja fus një kot aty, s'kishte lidhje. Po. Dhe a im tha, Lori, këto kine zërira tani, Elvira tani, bëj detyrën të ndesë si aktore. Në fakt, e para njërë që është parashë vitesh. Po ka skena të guzimshme, apo jo? Kjo skenë tu për shumull është bëgja e guzimshme dhe e rallë, le themi, në kinema shqiptare. Po, le themi, po. Shumë e rallë. Mirë, përveç filmave, sigurisht që ne Elvirën e kemi parë shumë edhe në teatr, edhe një nga komedit më të njohura edhe më të dashura edhe që shojmë dhe rishojmë me shumë dëshirë, është Shi në plazh. Dhe nuk është vetëm kjo, po ka edhe dramat të tjera në cilat ti ke interpretuar. Në këtë komedi, është gjitha shumë e bukur, të gjithë personajës këtu duke cikur kishë lindur për të luajtur këtë komedi, në të do aktor këtu e kam ishëruar aq bukur rolin e vetë. Kjo në fakt, do me thënë, komedia Shi në plazh ishte e para e një lojë të veçantë, ku luante të trupa e akademisë, e formoj Gzimkame, dhe ishin, do me thënë, unë luaja me pedagogët e mi. E natyrisht që nuk ishte e thjeshtë, sepse të luash me pedagogët e tu, ata që t'i japin mësim, gjatë ditës dhe mbas ditës t'i bën prova, jenë në një palë dylbi të fuqishme, kupton? Pra ato që të kemi mësuar, bëj tani, dhe me thënë, veqoj dhe primin dhe në fund, këtë duhet t'a bësh kështu, ose këtë duhet t'a bësh kështu, në në teksti. Me gjitha të kemi qënë mbaj mënd një trup e jashtë zakonshme, se kemi bërë shumë turne me këtë shfaqje, jemi ndjerë mirë, nuk jam ndjerë si ajo nëzënsja këshu. Ishte dhe një shoqe që luan maman time në fakt, Gjenove Faredhi, shoqe kursi. Edhe nuk është se ndjeshim si ato delet e vequarat të grupit, jo, jemi ndjerë mirë. Jemi ndjerë mirë. Komedia pasaj, naturisht që shpritur me, ka pasur shumë sukses. Shumë e bukur, vazhdo në tjetë, ndhe sot shumë e bukur. Këtu dalojmë besojmë punët e mire, që sa do që galon koha, sa do që i kanë takuar një kohë me një ideologjit saktuar, këto e në të që kanë bërë diferencë, që ndhe sot e kësaj ditë kër Për djalin e tyre, besoj. Ti për shëmbull? Shiko, duke unisu nga fëmijët e mi që nuk e kanë qefë fare artin, dhe me thë nuk është se kanë dashën ndë një herë të jenë pjesë artit, qëfar dëlloj dege artit, nuk e mendoj që ndë njëri mund të lidhej, por për mua dhe ishte normale, krejtë normale. Asgjë kundra. Absolutisht, jo. Dhe me thë një njëri artist, pa dyshim është i mirë. E pa dyshim ashtu si që bën artë, ashtu si që përpichet të gërmoj në personajët e ti, apo qoftë edhe dikush në muzikë, dikush në penelata, po ashtu është, po aqë shpirtror dhe po aqë i mirë besoj në jetën e përditshme. Elvirë, si të në përshkruajt atmosferën kur realizohet një film, një film e metrash të gjatë, që shvendosesh në një vënd, në shëgjërime, dhe si është ajo atmosfera për një aktor, si e përjeton? E, janë dy gjërat të ndryshme, dhe me thënë, para në ndjetës dhe mbas në ndjetës kemi dy realitetet të ndryshme. Para në ndjetës ne nuk ishim, dhe me thënë, paguan të shteti për çdo gjë, dhe shqetësim nuk ishte absolutisht ana financiare. Nuk ishte stres. Dhe me thënë, mjafton që ti të bëje mirë punën tënde, figurën tënde, regjizori punën e ti, drejtori fotografisë, të gjithë të bënin mirë punën e tyre. Kjo ishte shumë e rëndësishme. Ndërko që sot, jo vetëm që duhet të bësh mirë, po duhet të bësh shpejt, duhet të bësh atëherë kur është menduar, sepse ndërko ikin miliona lek në dit dhe ka një tjetër logik financiara, absolutisht. Unë, kur kam gjëruar filmin Ada, i cili
ishte një film relativisht i vështirë. E kemi xhiruar këtu madje në një nga dekoret këtu ku është ku janë sot zyrat e Alba filmit. Atje kam kuptuar ikim në mëngjes, vinim domethënë vinim në mëngjes dhe ikim në dark dhe un kisha kohë vetëm për të futur pak këmbët në ujë të ngrohtë me krip, aq e lodhur isha. Nuk kisha fuqi për asgjë tjetër, ndërkohë më rrinte si çe kanë që unë të nesërmen kisha skena të tjera, të cilat të paktën minimalisht duhet të rishija para se të flija, që ta përtypja gjatë natës mbas së gjatë gjumit. Dhe thash, përgatitur për nesër. Dhe thash, tani e kuptoj që aktorët e Hollywoodit ose filmat në Hollywood, përpara se të shkosh në një film, patjetër që ti ke nevojë të shkosh në palestër, ke nevojë pra të organizohesh edhe fizikisht, përveç se mendërisht dhe shpirtërisht. Lodhjen fizike. Po, pra janë dy realitete të ndryshme. Gjithsesi, filmi është i bukur, do me thënë, në një set gjirimi është bukur, është shumë bukur. Mund të improvizoj aktori gjatë gjirimeve? I lejohet të improvizoj? Në dialogje, në tekst? Në dialogje përgjithsisht e vendosim paraprakisht, çfarë nuk do thuhet, çfarë do hiqet, ndërkohë që nuk improvizon dot sepse kamera nuk lëviz dot, do me thënë ti edhe kënë qëse do bësh dy hapa, do t'i bësh ato dy hapa, por do kesh parasysh me syrin e mëndjes, do shikosh ato kryqin që t'kanë shënuar, sepse çdo gjë është ndriçimi, çdo gjë organizuar në këtë pikë. Pra, le të themi, duhet jesh shumë me natyrshme brenda një kuadratimi shumë të saktë. Një rol i munguar, roli që do kishe dashur gjithashtu ta interpretoje, por nuk ka ardhur rasti. Do të thënë, rol karakteri, çfarë karakteri të mungon në gjithë atë repertorin tënd? E di çfarë, ato po flisim ne tani te Grimi me Dashin, ju e dini ka qenë Viktor Grimier në Kino Studio. Grimier dhe sigurisht kishim të njëjtat kujtime pak a shumë. Ato po thoshim që është gjuna që sot ne nuk kemi role grash në kineman shqiptare, sepse unë sot kam një përvoj tjetër, unë sot kam shumë për të dhënë. Mirë po, nuk ka kinemaja shqiptare dim tani, ka shumë pak element, ka shumë pak mundësira për të bërë dhe kur ka role, ato do t'jenë pa tjetër të... O të vajzave fare të reja, o ndo një mëngjyshe, ose janë shumë të pakta, Dhe me thënë, doja shumë role të luaja vetën time. Pra ato probleme që ne i kemi, atë ngarkes që kemi sot, po. Që na duhet mënyra si punojmë, si duhet, si mbahet një vënd pune, e dim të gjithë, nuk flasë vetën për vete, flasë në përgjësi. Temat e jetës e vërditshme, përvecë se të një karakterit të tilë gruaje, duke cikur mungojnë në fakt në kineman tone, të ditve të sot. Po mungojnë sepse jemi prirur të bëjmë kinema, por t'i pëlqyer të huajve. Dhe me thënë, jemi përpjekur, ose përpiqemi të bëjmë kinema, bi gjakmarjen, prostitucionin, pra element që andej do bëjnë përshtypje. Në fakt, mua më duket si kur nuk është realiteti shqiptar, aji që shfaqet sot në kineman shqiptare dhe në base, për këtë dhe kam dyshimet e mija, por kjo është mendimim, base dhe prandaj dhe publiku nuk i do dhe nuk i prek shumë, sepse nuk prek jetën e tyre të përditshme. Unë mendoj se shumë të tepër duhet bëjmë në këtë drejtim. Do me thënë, ky tranzicionis të rgjatë, këto absurde që ne ndeshim çdo ditë, fare mirë, mund t'jenë edhe pjesë e kinemas, dhe besoj se do t'a rikthejnë publikun, ashtu me atë dashuri si që kanë ndjerë për filmat e para 90-të, sepse e dim që publiku i do shumë. Po, vazhdonti do akoma. Vazhdonti do i shumë, sepse është një histori suksesi në fund-fundit. Letjet, një histori suksesi e diktaturës. Është histori suksesi. I ka bërë njerëzit të ndihen, sigurisht jo të gjithë filmat, por i ka bërë njerëzit të ndihen më mire, kanë kaluar një dark duke parë një film, mua më kujtohet shumë mirë. Kanë ndëruar, bashkë me filmin duke parë. Po, sigurisht, mua më kujtohet shumë mirë që kur kemi marë televizor për herë të parë, kemi parë filmin, dhe me thënë kemi parë filmat, po jo një herë, po shumë herë, Dueli Heshtur, Komisari Dritës, Horizontet Hapura. Filmat e viteve të 10 janë, kam përshtypjen unë ato të cilët nuk në lodhin asë një herë duke i ripar. Ato të mëngjyra, të bukur. Unë jam kam dashë. Që si një pak Shqipërinë më moderne, le themi. Po edhe këto filma për ne, kanë qënë shumë të dashë. Mbeten e ndë sot. Mbeten, absolutisht. Mirë, do të ndërpresim bisedën këtu, do të kemi një shkëputje publicitare, do të rikthehemi shumë shpejt për të vazhduar, për të folur këtu në studio, edhe për angazhimin aktual, sepse vazhdon t
thjesht në fushën e kinemas, do që tjetë shien e ke, me gjitha se ndoshta jo drejt për drejt në realizimet të mirëfilta, filmash apo teatrosh, dhe më pas do të kalim edhe të kjeda private, sepse dhe aty kemi shumë gjyra për të thënë, ta komi pas pak. Kur hodha para pak një status në Facebookun tim dhe thash kam të ftuar aktoren e mirënjohur Elvira Diamanti dhe një pjesë e komenteve janë pikërisht të tilla se sapo i lexoja, siç ka mbi emrin është edhe vet. Si Diamant. Elvir, më thuaj diçka, si është për një artist të zhvendoset në pjesën administratës, në mësa e letë është të përshtatet, dhe si e ke gjetur veten në dy pozicionet që ti ke pasur, fillimisht si drejtore teatrit të kukullave, dhe më pas aktualisht drejtore e arkivës qëndrore të filmit në Shqipëri. Shiko, çdo njeri e mendon ndryshe ka zgjedhjet e tij. Unë kur lash teatrin në vitin 2000, u shkëputa edhe për faktin se ne ishim në atë kohë me Publimedian dhe më duhej të bëja shumë turne, të isha vazhdimisht të angazhuar, ndërkohë që bashkëshorti merrej me biznes dhe e pash që fëmijët po rrinin goxha gjatë vetëm. Atëherë bëra një zgjedhje dhe thash, po stopohem, po rri pak kohë në shtëpi dhe pastaj rishohim se çfarë mund të bëj. Ndërkohë që sa më shumë u shkëputa, aq më të vështirë kisha të rikthesha në teatr sepse më dukej tani më i vështirë. Nuk është se më dukej më pak i bukur ose më pak magjik, por jo, përkundrazi më dukej i vështirë. Atëherë mendova të bëj diçka, sepse njeriu diçka duhet ta bëj. Isha ende mjaft e re, dhe atëherë fillova të shikoj se çfarë ku mund të jap një kontribut. Rastisi që ishte teatri i kukullave dhe nuk e kam parë, natyrisht nuk e kam parë si një karrierë, nuk e kam parë si drejtoresh, por kam menduar që këtu mund të bëj diçka sepse janë kolegët e mia në fund-fundit. Nuk janë kolege në teatr, por janë kolege në teatrin e kukullave. Për fatin tim, gjithashtu, teatri i kukullave kishte mjaft mangësi dhe unë isha shumë e re, trupa ishte goxha, le themi ere, freskët, në unison me njëri tjetrin, dhe atëherë pa të mundësi të bëjmë shumë gjëra. Gjëra të dukshme, që të ndalonim me njërë ndryshimi. Edhe kjo është jo për fatin, do me të një se e bëra unë, por sepse duke mos pasur shumë gjëra, atëherë diçka, sa do pak që të bëje, ishte evidente. Dhe nuk e kam parë si të vështirë, sepse sigurisht janë ato momentet e para, publiku nuk e kupton, që është zëri 602, 604, 605, dhe sigurisht që unë i thosha financiere stime që të lutem mi thuaj gjërat qëfar kemi për drita për uj, edhe më thuaj qëfar kemi për projekte artistike, se këto nuk i kuptoj. Dhe me kjo ishte, si të thuash, a i ngërë që i parë, por që ka përcehet shumë shpejt. Mendoj se të punosh në administrat, të pak të njo këtë loj administrati që kam bërë unë, dhe me thënë kam drejtuar dy ekipet vogla, si kundër edhe tani jam në arkivin e filmit, është e thjesht, është e bukur, mjafton që ti të duash ta bësh këtë punë, dhe mjafton që ti duash njerëzit të cilët e bëjnë këtë punë, se nuk e bën ti, e bën njerëzit. Jemi si të thuash, edhe natyrisht, kur janë ekipet vogla, janë edhe si një familje. Dhe me thënë ti di që babai ati ka një problem tani në këtë moment, ndërkohë që fëmia, para 3 javësh, ka kaluar një grip shumë të rëndë, fëmia, dhe pra si një familje. Dhe kjo mendoj se është një pjesë shumë e madhe e suksesit të punës. Jo vetëm kjo, por dhe të delegosh punë. Dhe me thënë, në qofë se ti nuk e kupton këtë gjë, është dikush që paguet dhe punon për këtë, atër e besoj dhe i në fund. Dhe kështu që e kam parë si një, dhe sigurisht nuk jam penduar për këtë gjë, nuk pendohem ende sot për këtë gjë, nuk duhet të luash autoritare në punë, që të të dëgjojnë më shumë, që të ta kenë frikën për kundrazi, duhet ti duash dhe do të të duan më shumë dhe puna, në fund-fundit, puna do të ketë rezultat. Puna është ajo që do të përfitoj, pra rezultati në punë. Kjo do të thotë që je shkëputur tërsisht tashmë nga skena, do me thënë, e mendon, të rikthesh në ekranin e madh apo në skenë e teatrit? Për filmin, nuk them do të, për filmin, si që thash për arsyet që e thash pak më parë që mund të luaj kushdo dhe mund të luash kurdo herë, nuk e them dot, ndërsa teatri ka një angazhim tjetër, teatri do një muaj prova, teatri do çdo natë shfaqje, kam përshtypjen që nuk e bëj dot më.
Me teatrin është mbyllur kapitulli. Po besoj se po duhet të jetë jo kot nuk e them sepse kur, na dëgjon ndonjë kiçolondo dhe thotë lutem hajde. Jo, nuk besoj se mund të luaj më. Domethënë, kështu në këtë drejtim e kam mbyllur. Por puna që bëj tani, edhe puna që bëja dikur, më mbush një pjesë të madhe të aktivitetit të ditës, madje jo vetëm gjatë tetorëve. Njeriu mendon, edhe mbasi kam mbaruar orët e punës, dhe është e lidhur me atë, është e lidhur me nostalgjinë për të kaluarën, është e lidhur me, domethënë ti tani e kupton jo vetëm si pjesë e asaj Ishkën Studios, por edhe ke edhe përgjegjësinë për ta menaxhuar mirë gjithë këtë pasuri që të kanë lënë, sepse pak veta e din, unë përpiqem ta them shumë që arkivi qendror i filmit ka pasurinë më të madhe filmike në Ballkan, që do të thotë kemi kronika dokumentar të para viteve 44 njëherë, kronika e dokumentar të viteve deri në vitet 52 kur u formua Kino Studio, të cilat janë një pasuri e jashtëzakonshme, dhe pastaj kemi edhe kronika dokumentar, film artistik, film vizatimor, të cilët janë produktit të tjerve dhe ne e ruajmë. Është një pasuri e shenjtë. E kemi këtë trashëgimi dhe kemi përgjegjësi për këtë gjë. Gjithsesi, për atë që pjesa më e madhe teleshikuesve që janë të interesuar në këtë moment, e kinemaja mbetet një alternativë e hapur, kështu që mund të shohim. Ka sërish mundësira plot, kështu që sërish do të kemi mundësi ta shohim Elvira Diamanti në role të tjera në kinema, dhe me që përmendëm nostalgjinë, ne do të kthehemi mbrapa në kohë, por shumë herët sesa kohët e realizimit të filmave dhe ato fillimet e veta të para, do të kthehemi në fëmirinë e Elvirës. Me Elvirën kemi shëtitur, le të themi, në lagjen e saj të vjetër, aty ku ajo ka kaluar vitet e fëmirisë, një kohë të shkëlqyer të veten, dhe Elvira na rrëfen pikërisht kujtimet e atij momenti aq të rëndësishëm në jetën e saj. E ndjekim. Rrugicat e ngushta të lagjes, porta e shtëpisë apo baçe e lulzuar, janë disa nga kujtimet më të shtrenjta për aktoren Elvira Diamanti. Periudha e fëmirisë për të ka qenë e ardhur. Nostalgjia dhe emocioni lexohen qartë në portretin e saj, teksa viziton lagjen dhe shtëpin ku rri dhe u lind. Edhe pse për hir të së vërtetës ka mbetur shumë pak nga ajo që ka qenë 30 vite më parë, por koha nuk i ka fshirë kujtimet e bukura që ruhen tek aktoria. Kjo në fakt është rrugica që unë bëja çdo ditë për të shkuar në shkollë. Le të themi tek tuk mund të ketë mbetur ndonjë detaj i vogël sepse ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë. Sa për djenin tuaj, këtu jemi në këto rrugicës dhe të ngushta, pikërisht mbas Ministrisë Jashtme, që sigurisht kur kam qenë fëmijë, nuk ka qenë Ministria Jashtme, por ka qenë një fush e madhe pa fund. Dhe gjithë kjo pjesa këtej ka qenë një fush, dhe gjithë pjesa mbrapa ka qenë fush. Tani më, unë nuk gjej asgjë, vetëm ndonjë detaj, shumë të vogël, edhe shumë pak gjëra, por gjithsesi për mua janë shumë emocionuese. Këtu në fakt jemi tamam tek shtëpia ime, ku kam lindur dhe jam rritur. Sigurisht edhe kjo ka ndryshuar. Jesh përshtatur kohës. Këtu ka qenë në fakt jo një mur, por një shkurre e madhe me trëndafila për cilët kujdese baba im. Kjo është porta kryesore, në fakt e nderuan detajet e kohës. Numri 95 e mbaj mend, sepse na vinin letrat rruga Vllazën Huta numër 95. Nëse dikur, kur i bia kësaj doreze, do dilte dikush, ndonjë nga motrat, apo nuk e di, Tezia, mamaja ime, kush ndodhe në shtëpi, sot, me siguri do dalë xhaxha im, sepse ai është që jeton këtu. Ky është xhaxha im. Tani, shtëpia ku unë kam lindur dhe rritur, në këtë shtëpi jeton xhaxha im. Do t'ju tregoj 2-3 detaje për pemët që nuk janë më, por edhe për ato që kanë mbetur. Këtu, në vend të këtij limoni, ka qenë një kumbull e madhe, dhe vetë kumbulla kishte një zgavër
ku le themi ishte streha ime. Ku vlla natyrisht që nuk është më, por ende është shega dhe rreth rrotull shegës shkëmbeshin pullat apo shkëmbeshin edhe ato karamelet që ishin shumë të pakta në fakt koleksioni karameleve, por që gjithsesi ishte karamele zana, karamele miri. Kjo ka qenë besoj një pjesë shumë e bukur e familjes time, e cila më ka ndihmuar të ndërroj. Shtëpia brenda në fakt ka ndryshuar shumë më shumë se sa obori, dhe është normale. Por ende gjen në pushtëpi ndonjë detaj të cilin e kam parë, e kam prekur edhe në familjen time, siç është ky qylym, edhe këto perde, të cilat janë si pa kohë, janë të pandryshueshme, janë nuk e di, si të përjetshme. Ju falenderoj që më risollët emocione që i kisha harruar. Operatorin Dritan Peca, një shtëpi e mrekullueshme, një baçë e mrekullueshme, me ato pemë dhe aty, besoj që janë kujtime jashtëzakonshme, apo jo? Shumë bukra, ishte shumë kënaqësi për mua në fakt, dhe i thashe dhe gazetares Dje Olsës, që nuk e di kujt i vajti mendja, dhe e tha Rudinës i vajti mendja për këtë gjë, por është e vetmja gjë që e bëra me shumë kënaqësi, sepse çdo gjë tjetër do më dukej një thyerje e intimitetit, një do ishte ndryshe, për shumë kamerat në shtëpinë time ku jetoj sot, do ishte ndryshe, ndërsa atje nuk më duk, atje më duk, për kundrazi më duk shumë bukur, më duk një homazh, jo vetëm për shtëpinë, jo vetëm për ëndrat e mia të dikurshme, po një homazh për gjithë ata që kanë jetuar atje dhe që nuk janë më. Xhexha im ishte i lumtur dje. Ishte shumë i lumtur dhe nuk na la të shkonim në kafe, për kundrazi na tha do vinin në shtëpinë time, nusja Xhexhait donte të na bënte një byrek, absolutisht. Domethënë ke kujtime të lumtura nga ajo kohë? Kam qenë shumë e lumtur, unë nuk e di si kanë qenë prindrit e mi sepse nuk kanë reflektuar asgjë, por unë thjesht kam qenë e lumtur dhe 18 vitet e lumtura nuk janë pak, janë shumë. Janë shumë të ndihmojnë, si thua, kanë atë shtresën e tyre të dhjamit për të ndihmuar që ti çdo gjë që ke do kalosh në jetë ta kalosh shumë më kollaj. Më pëlqen kjo shprehje, shumë e bukur është, si ai dhjami që vë rezervë një familje e lumtur për të përballuar çdo moment të vështirë. Se momentet e vështira njeriu sikur nganjëherë pa dashje, pa dëshirën e tij, sikur tjetërsohet. Askush nuk i do, por nuk i do, dhe një familje e lumtur të ndihmon për të përballuar, e vërtet. Të ndihmon sepse të ka dhënë ja, siç e tham, domethënë të ka dhënë atë rezervën e mjaftueshme shpirtërore që ti e ke prekur lumturinë dhe thua e ka marr tashmë. Ndjehesh mbushur, ndjehesh mbushur gjithmonë. E ka marr, po, e ka marr. Shohim ndërkohë fotot, këtu je vogël. Po. Ë? Disa muajshe. Disa muajshe, ndërkohë kemi dhe foto të tjera për ta kujtuar pak periudhën e fëmijërisë. Këtu je me një kukull, ka qenë këto 3-4 vjeç, ajo kukulla ka qenë standard ke Skënderbeu, dhe ja jepin të gjithë fëmijëve. Dua të ndaloj pak tek kjo foto, se është një foto shumë interesante dhe shumë e bukur. Këtu është Elvira, në çfarë moshe afërsisht këtu? Po, këtu duhet jem 9 vjeç, besoj, sepse kam qenë fillore, babi solli një qinq të vogël, ky e kishte emrin Rudi. Solli një qinq të vogël thjesht që unë ta shikoja. Po. Do me thënë të luaja atë natë me atë, dhe pasaj të nesmen qingjit të shkonte nuk e di, ku e kështë vëndin këtu fa e vetë. Ndërkohë që unë i thashtë të lutem ma lërë dhe një ditë, pasaj të lutem ma lërë dhe një ditë, dhe qingjit nuk unë da më prej meje, dhe u bë tamam si një kone, unë shkoja bëja pazarin, se si ju thash gjërat e vogla i blia unë, që unë shtin bukën e këto, dhe qingji më vinte mbrapa, por nuk ka qenë, por në mes të Tiranës, por nuk ka qenë kjo Tiranë, nuk ka qenë Ministria e Jashtme, nuk ka qenë kjo Tiranë që është sot, sidomos ajo lagje që është sot, kanë qenë vetëm fusha, dhe qingji e kishte gjithë komoditetin e tij, të më vinte mua rrotull. Po dash, pa pritur pa ndërse u rrit. Dhe mbas këtu është këtu jemi në dimër, dhe mund të jetë shumë pak kohë përpara se të therej, dhe mua më kujtohet që më hoqën nga shtëpia, më thanë shko ble diçka, dhe më nxorën motra ime e dytë, Landa, më doli përpara për të më përgatitur për këtë që më kishte ndodhur. E megjithatë, unë nuk u ngushëllova asnjëherë edhe se më thanë që shiko, ne do të bëjmë një triko shumë të bukur me këtë gjë. Shiko se me këto brirët e dashit ne do të bëjmë, kam dhe foto madje me brirët, por nuk duken shumë. Por, është e çuditshme që
kafshët ne i kemi dashur të gjithë në shtëpinë tonë. Po sigurisht që kjo ishte një anormalitet. Po, të kishe një dash në mes të Tiranës. Po, të kishe një dash dhe mendoni që shumë shpejt unë u bëra adoleshente dhe filluan çunat të më ngacmonin rrugës dhe ndërkohë më thoshin ku e ke Rudin, mi, ku e ke Rudin. Sepse dinin të gjithë ishte live. Dhe e megjithatë, unë as atëherë nuk turprohesha, as kur u rrita nuk turprohesha, sepse ishte një është histori shumë e bukur e feminist kjo, shumë e bukur. Keni qenë në tre motra apo jo? Ne kemi qenë katër motra. Katër motra. Katër motra. Në këtu janë, tre motra sepse Diana nuk është këtu, motra më e madhe. Tu jam unë, është Monda dhe Landa. Dhe mami. Dhe Diana ndërkohë është motra jote e madhe? Diana është motra, ime e madhe. Ne kishim 13 vjet diferencë, për fat Diana nuk rën më dhe mua më vjen shumë keq që ajo iku aq e re. Dhe me të thënë, jo vetëm që më la mua një dhimbje shumë të madhe dhe të gjithë neve në la një, sepse dihet që një, kur një njeri nuk jeton më, ajo nuk është se zëvëndsohet humbja, është e pa mundur, dhe me thënë, ajo vënd të mbetet bosh, dhe ti përpiqesh thjesht të ngushëllohesh, thjesht përpiqesh të kjo është Diana. Ja, këtu jeni me Diana, në? Këtu jemi është Diana dhe është jemi në shpinë e saj, kishte prerë gërshetin, atë kose Diana ka qënë gjithmonë me gërshet, ka qënë një grua jo vetëm shumë e bukur, por ka qënë një grua e jashtë zakonshme. Do me thënë, asë njëra nga ne motrat nuk është aqe mirë, aqe gjërë, aqe gjëndur, sa që ka qënë Diana. Dhe nuk e them... Të mungon shumë? Nuk e them se na mungon. E them se ishte vërtet. Dhe unë të njëtë atë fjalë dëgjoj për Dianën edhe, këtu se ka punuar në kinostudio, që ajo vetëm ka qeshur, ajo vetëm ka dhuruar miqësi dhe dashuri. Kur nuk e kam parë Dianën të... Dhe tani, për çfarë më vjen keq, sigurisht që revolta ime ka qenë shumë e madhe, unë nuk doja të isha në fakt në funeralin e Dianës, të më thënë thjesht njëra nga motrat, Landa më ka thënë, të keqen motrat duhet ta... Çfarë moshe kisha? Duhet ta respektojmë, por unë kam qenë martuar 31 vjeç kam qenë, kur Diana vetë ishte 45 vjeç, dhe ishte shumë e re. Domthonë, doja ta shpreha revoltën time për të mos qenë në funeralin e Dianës shumë shpejt një ditë, s'kishin kaluar as 2 muaj, vesha një peliçe të bardhë dhe i lyva buzët me një të kuqë rozë që unë nuk e mbaj kur, dhe me thënë thjesht për të revoltuar ndaj kësaj gjëje që Dianës ishte më, por e vërteta është që nuk të ndimon revolta në një humbje, sidomos kur të mungon një njeri shumë i dashur. Në fakt, duhet të mësohësh me këtë gjë se s'ke ç'bën tjetër dhe duhet të presësh thjesht, të presësh momentin dhe të kesh shpresën për të arritakuar prapë. Që rëndë si ka dhe në një jetë tjetër. Ka qënë kjo vdekja e parë që, më dhënë herë e parë që jetë akuar me vdekjen, le themi në jetë? Jo, për fatin tim të keqë jo, dhe me thënë, kur unë kam qënë në Zvicër 30 vjeqë, më ka vdekur dhe mere, se 30 vjeqë kam qënë, mora vesh për babin. Sigurisht që unë mendova se dhimbje më të madhe se ka që njeri unë nuk mund të provoj. Sepse ishin shumë ndjenja të përzira brënda. Dhe me thënë, ishte fakti që ati njeri u të dashur që vetëm nga ka dhënë dashuri dhe nuk të mos i jepja do të një gotë ujë ishte e të mershme. Dhe me thënë të mos i thosha atë dhëmë shumë më ba ishte e të mershme. Sepse ishit larë. Dhe unë isha larë dhe s'kisha mundësi të rikthesha. Dhe ndërkohë e shikonja vazhdimisht në ëndër, dhe me thënë thjesht ëndrat më bënd të kuptoja që këtu ka një gjë që nuk shkon, se nuk ma thoshin njerëzit e shtëpisë. Ma dje duke, mos e ditur unë edhe i kam torturuar. Unë flisja me mamin telefon dhe i thosha, shiko, thuaj babit, këtë gjë ndërko babis ishte më. Dhe më në fund, Drini, bashkëshorti, i thot, nuk ka kuptim. Thoja një tani, sa jo po vuan më shumë. Tani, dhe me thona, e dje që ishte shumë smurë, po s'kishin kurant, ma thoshin që nuk është më. Dhe atër kam shpërthy, kam dalë ishte një lulishte diku afër palatit ku isha unë në Zvicër dhe kam dalë një lulishte dhe jam përpjekur të shpërthej dhe mendoja se dhimbje më të madhe se ka që në fakt nuk ka. Por ka, ka gjithë marë. Për ta shpjeguar kohën e Zvicër, sepse ju ishit në Zvicër dhe nuk theheshi dot, sepse ishte koha e viza dhe që në Zvicër dhe për ta ishte në ndjeta, nuk ishte i letë komunit. Po, ishte në ndjeta, nuk... Që ishte detyruar tri atje dhe nuk... Absolutisht ka qënë viti në ndjetë, dhe me thënë nuk konceptoj dot që të ktheheshe, dhe unë mendoja që kjo ishte dhe me mama, por ka gjithmonë ka një
ka dhimbje, do me thënë, dhimbjet janë të ndryshme dhe por fatin tim të keq, unë kam provuar. Kam provuar, por... Por ata ma kanë dhënë, s'kishin për me dhënë, unë thjesht, mendoj tani, mendoja që po t'jetonin dhe pak, do kishin marrë këtë knajsi. Mm-hmm. Nuk është më çështja për atë që çfarë kisha unë dhe çfarë kam unë nevojë. Mm-hmm. Për shembull, Diana do ishte një nga gjyshet më të mira në botë, besoj, sepse Diana ka qenë kaq shumë e dashur, kaq shumë e dhënë me çdo njeri dhe me gjithë kënd sa mendot çfarë do bënte ajo për Po, duke qenë tre motra, besoj që e keni mbështetur shumë njëra tjetrën, edhe për të përballuar këto momente të vështira. Sigurisht që po, edhe ende sot dy motrat e mia janë gjëja më e shtrenjtë që kam. Ende sot kur mblidhemi, shkojmë diku për shkak të kushteve, jo gjithmonë kemi kohë dhe unë, sidomos për shkak të bashkëshortit që kam pak pa qef kohët e fundit, nuk kam shumë kohë. Por kur mblidhemi është një hare e jashtëzakonshme, sepse kemi një dashuri, unë besoj që ndodh me të gjithë. Është një bekim, besoj, është një bekim. Unë besoj që ndodh me të gjithë, por nuk e di, unë e ndjej, ne kemi një dashuri shumë të madhe për njëra tjetrën. Ky është fat, absolutisht. Ne do të ndërpresim sërish bisedën, do të kemi një shkëputje publicitare, do të vazhdojmë të flasim me Elvira Diamantin për familjen tashmë, për familjen e saj, për bashkëshortin dhe fëmijët. Pas pak në pjesën e tretë. Fëmiris, por që në përmjet saj më pas duat të kthehem edhe të bëj pyetje. Nështë një foto e vjetër, shumë e hershme, ke që në fëmi këtu duke bërë një fotografi para pasqyrës. Kështë nga aparatet, po. Në ditët tona, kjo foto do quaj selfie. Qa selfie? Kompjet e mënuar. Nga selfie e atyre kove. Si ke marrëdhëniet me rrjetet sociale sot? Unë nuk kam Facebook, nuk më pëlqen të kem. Mm-hmm. E kuptoj shumë mirë që është pjesë e menaxhimit të mm-hmm. vetvete, sigurisht që bën mirë për punën, mm-hmm. kemi Facebook në arkiv, por mua vetë personalisht nuk më pëlqen, nuk kam dhe nuk përdor. Por ajo që ndjej, ajo që shoh, ke të tjerët është që ka shumë gënjeshtër brenda, ka shumë egzagjerime, dhe mbi të gjitha ka shumë lefe. Unë do doja të t'ju thoja njerëzve që shkruajmë pa fund, le të themi tani këto problemet e fundit që kanë dalë me mjekët, mua më vjen shumë keq. Mua më vjen shumë keq për arsimtarët, sepse duhet të jenë shumë të vlerësuar, fëmijët i kemi në dorë të tyre, i kemi pasur në dorë të tyre dhe i kemi. Më vjen shumë keq për mjekët, sepse jo të gjithë e kanë mendjen ke lekët, qoftë edhe infermierët. Dhe pse nuk e themi ku na ndodh një rast i mirë siç më ndodh dhe mua? Dhe unë e them këtë gjë. Është e çuditshme kur të ndodh diçka e mirë, ti thua, shumë i mirë ai, por ti harron t'ia thuash emrin dhe mua vjen keq për këtë. Ndërkohë që të keqen e themi shumë. Por tani e keqja është bërë kaq e madhe në Shqipëri. Flasim kaq shumë keq për njëri tjetrin sa le të stopojmë pak një moment dhe të themi që shikom, ndodhi kjo gjë sot. E di që nuk është e modës, e di që nuk është trendi mm-hmm. i kohës, por le të themi këtë që më ka ndodhur diçka e mirë, mjeku ma shtyu dorën, se mua më ka ndodhur faktikisht. Mm-hmm. Sigurisht, edhe kjo ndoshta është një sugjerim i mirë për gjithë ata që na dëgjojnë dhe për gjithë ne në fakt që kemi profilet tona në Facebook edhe jemi vazhdimisht në komunikim me njëri tjetrin. Do të dalim tani tek fotot e familjes. Është bashkëshorti yt, Drini, me cilin keni sa vite keni martuar? E tani bëjmë 30 vjet. 30 vite bashkë. Edhe i thash 30 vjet, ti je llastuar shumë mor njerëj, sepse 30 vjet. 30 vjetë vetëm jemi marrë me ty, ke ndruar karierë. Se ka ndruar karierë? Po ne hymë ka ato qifte që i ka ndodhur shumë qifteve të moshës tim edhe të brezit tim. Në një biset me Diana Qulin, madje këtë po diskutonim uh-huh. një ditë të çuditshme. Unë jam martuar me një doktor, përfundova me një ndërtues, ai u martua me një. Pra ishte mjek në fillim dhe më pas ndryshoi. Po, ai ka qenë mjek dhe pastaj rrethanat edhe shkëputja në Zvicër, rrethanat bën të veten. Ai nuk u rikthye më dhe edhe kështu përfunduam. Gjithsesi janë pjesë të jetës, mm-hmm. do t'i marrësh ashtu siç janë. Por
po, aq kemi 30 vjet. 30 vite. Ka qenë një martesë, një kohë e bukur që keni kaluar bashk? Por Drini ka qenë më me fat se unë, bëshaka. Bëshaka. Ka qenë një jetë, le të themi, pa gënjeshtra, një jetë me trazimet e veta, me ato ulje ngritjet e veta, por ka qenë një jetë e mirë, sepse në fund fundit, fryti janë dy fëmijë, për cilët unë nuk kam fjalë, janë dy fëmijë, të paktën për mua janë të mrekullueshëm. Do me thënë, më kanë dhënë shumë knajsi, më kanë dhënë shumë satisfakcion, ende sot që janë të rritur, kemi një marrëdhënie. Këtu janë të vegjël ndërkohë në foto. Patjetër. Dhe këtu jeti me ta. Patjetër. Sa e bukur je këtu. Dhe dy fëmijë, një djalë, një vajzë apo jo? Po, vajza është më e madhe, Edra, dhe pastaj vjen Marko. Ja shikoj sa është bërë Edra tani. Është vajza e rritur tashmë. Po. Dhe është edhe më e rritur se kaq. Dhe djali. Edhe djali, po. Të dy shumë të bukur. Jam shumë e kënaqur sepse ata studiojnë? Studiojnë, po. Nuk janë këtu. Nuk janë këtu, jemi shumë të lidhur dakord, do me thënë, por fizikisht gjithsesi më mungojnë. Edra është në Rom, provimet e fundit dhe mbaron mjekësinë, ndërsa Marko është në Berlin, tani ka mbaruar studio kolegjin, do filloj universitetin. Është në ato dilemat e ti ende, qëfar do bëj, dhe unë i them, pyet zemrën. Do me thënë nuk ndërhyrë në... Je shumë e lidhur me ta? Shumë, jashtë zakonisht shumë. Pre që ata të kthehen në Shqipëri? E mendon mundësin që ata ndoshta të qëndrojnë atje ku janë duke studiuar? Si t'ju vi, unë them si t'jetë më e mira për ata, sigurisht. Si t'jetë më e mira, ndërkohë Edra ka një rrugë të gjatë, sepse specializimin dhe ajo e mendon në Gjermani, dhe ndërkohë është duke mësuar edhe gjermanisht bashkëkras me provimet që po jep. Nuk e di, do me thënë, asë njëherë nuk mund të them. Derën, shpinë këtu e kanë të hapur, edhe mundësirat i kanë, por gjithësësi si t'ju vi. Por ama nuk kanë dashur të bëjnë aktore, dhe këtë e rufio pak më herët. Asë njëherë, çuditshme, do me thënë, asë njëherë nuk janë tunduar. Një mama, me ke një aktore kaq të njohur për mama, kaq të bukur, edhe të mos kenë pasur dëshirë të bëjnë aktore. Asë njëherë nuk janë tunduar, e çuditshme që nuk e dim, unë mendoj, Marko për shumull ka bërë një pjesë kur ka qënë në gjimnaz, sigurisht pjesa ishte italishtë dhe Marko ka përfituar si puna ime atere për tikur pak nga orët e mësimit, dhe mendoj se kishte talent, por nuk është se nga cmonë të kjo gjë. Unë tani që kam parë pjesën të gjiruar, sigurisht me një kamera amatore, mendoj se kishte talent dhe mund të bëj. Ndërsa Edra ka qënë natyrë shumë muzikale, shumë e qeshur, vazhdimisht kam shumë gjirimet e Edrës që këndon dhe kërcen ashtu, si që kërcen gjithë vajzat e vogla, por jo më tej, do me thënë ajo ishte e vendosur dhe nuk ishte asë një alternativ tjetër përveç se mjekësi. Do me thënë donë të vetë mjekësi dhe asë tjetër. E në profesione të bukura. Elgjir, pas gjithë këtyre kove, për të rikëthyre edhe njerë të kinemaja, pas gjithë këtyre kove në kinema, gjithë këtyre viteve, një jetë jetuar mes kinemas edhe për para kamerës, a u vedisove më pas së fundmi për bukurin tënde? Do me thënë, në filim, kër e nise këtë rrug, ishe pa vedishme për bukurin tënde, nuk e konsideroj vetën të bukur. A shë kundër ta? Në fund, tani, do me thënë, pas i ke bërë gjithë këto vite, karierë, gjithë të filma, ku je vlerësuar edhe për bukurin tënde. Je vedisuar për këtë gjë? Shiko, kjo është një gjë që unë nuk dua të ndalem. Në fakt, ka ndodhur e kundërta, kur më kanë marrë në kinema atëherë, mendova se isha e bukur. Ndërkohë që sot edhe ju, edhe është e parëndësishme sot, si kohë që flasim, por dhe mendoj që tjetër gjë ngacmon, qoftë partnerin, qoftë miq, qoftë spektatorët, ngacmon ajo që ke brënda, nuk ngacmon forma e vetullës apo forma e buzës. Kështu që nuk jam vedisuar për këtë, por në rinin time gjithmonë kam bajtu si ikona bukurie, Matilda Makoçin dhe Raimonda Bulkun. Kanë gjithë shumë të bukurie. Dhe Madi Raimondën e kam pasur në klasë, dhe ishte aqë bukur sa që kishe momente që nuk jashtë këpusje do të sytë. Dhe me thënë, unë këto kam bajtur për ikona bukurie, por... Kurse ne do të rështonim treta, një me që përmëndëm të dujemra, Elvira do t'ishte e treta në këtë listë vërtes aktore shumë bugra të kinemas shqiptare, dhe pikërisht në emër të kësaj, në deshëm që të bënim, kemi realizuar, le themi, një videoklip të vogël, me disa nga momentet e tua në filma, po dedikuar bukuris tënde, një nga aktoret më të njohura dhe më të bugra shqiptare, Elvira Diamanti, e ndjekim. From miles.
Elvira Diamanti, e bukur si një diamant. Elvira, ndërkohë ne kemi mbritur edhe në fund fare të kësaj interviste. Unë edhe njëherë të falenderoj pafund që ishe sot me ne. U kënaqëm shumë, kishim shumë kohë pa të dëgjuar, kështu që e kemi dëgjuar të gjithë me shumë interes, ndën shumë vëmendje gjithçka ndave sot me ne. Edhe unë u kënaqa me ju, ta dini. Për mua ishte shumë kënaqësi. Me siguri, diçka për publikun shqiptar, për gjithë ata që janë duke të ndjekur, çfarë do t'i thoje? Nuk e di tani se kjo më zuri shumë... Një përshëndetje, një premtim, pse jo, të da merri me shumë kënaqësi. Do doja shumë që të ishim shumë mirë dhe shumë shpejt të jemi shumë mirë. Që të urojmë. Bashkojmë me këto urime dhe me këto dëshirë të përbashkët. Falenderoj pafund edhe një herë dhe të uroj shumë suksese. Fat edhe shëndet në familjen tuaj. Të dashur miq, ne kemi mbritur edhe për sot në fund të këtij programi. Do takohemi së bashku nesër. Kalofshi mirë. Faleminderit për vëmendjen. Thank you.